Përshëndetje të nderuar dhe mirë se erdhët në Menderjush. Sot kemi një puntatë tepër speciale. Sot do diskutojmë, analizojmë, debatojmë për gjithë situatën nxehtë dhe siç është puntata speciale, do kemi edhe një të ftuar tepër special, vetë atë kryeministin Edi Rama, i cili do na bashkohet më vonë, por për momentin jam me një grup panelistësh, me disa analistë të mirënjohur. Harrojni këta, kush janë këta analistët e tjerë? Lela, Bushati, që janë ata gjërat që merr ai? Benaliu. Tani do t'u prezantoj me djem që kam këtu, po e nis sipas radhës me këta zotrinj. Mario Shitka. Përshëndetje. Mirëmbrëma, përshëndetje. Timoleo Gjikopulli. Përshëndetje Denis. Besnik Mustafaj. I nderuar. Panayot Vasili. Përshëndetje. Çfarë line-upi? Ore pse është Rama pas nesër? Po. Do vi kemi përgatitur një gjë të vogël, është ekskluzive, s'ka dalë. Po Revolucioni Flamingo. Po kështu e kanë quajtur? Ata se do hynte në një kështu. Na futej në Flamingo. Do hynte një Flamingo. Po e Maluana në prerë. Ore hajnë Flamingo po. Hajnë apo Flamingo da hajnë apo kështu do jetë reklam. Ore, si po ju duket veten? Keni qenë pjesë e revolucionit, keni qenë revolucionar. Na dy kemi qenë për ditë. Ju kam parë në fakt. Ti ke qenë vetë. Kam qenë edhe unë, kam qenë. Ore se njerëzit mendojnë që nuk shkojnë protesta, aty jam. Aty është, e morëm me zor, ç'është e vërteta, po aty ishte. Se më ku isha unë? U isha me Ramën, arova. Sa zbrit edhe derisa zbrita. Ore, tu bëj një pyetje. A është e çuditshme që simboli i gjithë kësaj lëvizje është një shpend që nuk e dinim që ekzistonte deri para kësaj? E dini ti që ishte Flamingo në Shqipëri? Unë e dija që vinin ndonjëherë po Gradec. Me vërtet? Po, ka një sezon ato që shtektojnë po Gradec, po pim barçu apo Gradec. Vin Flamingo apo Pelikan? Apo Pelikan në Gradec. Vetëm në City. Pelikan jo, Flamingo vin po Gradec. Mund ta googloni, është një pamje shumë e bukur, madje kur Flamingot ndërrinë po Gradec. Tashi një Po ti se ti çik më serioz këta. Një ndezje duhej për diçka, edhe do të që ishin Flamingot ndezja e fundit. Po, ore, ajo ishte thjesht arsye, se këta tipa që thonë ju se njihni mirë Vlorën, ne nuk i kemi qef Flamingot, nuk është më për atë. E keni vënë që protesta sikur ka derivuar diku tjetër. Kapen shumë me këtë ore, po se i doni kaq shumë Flamingot, po dalë ose nuk është vetëm për atë. Është pakës më e madhe. Ajo ishte spundoja. Po. Për çfarë kam? Po si simbol mua m'pëlqen. Të pëlqen? Po. Po se je gay. Okej. Jo, gay jemi të gjithë, jemi të pesë në fakt. Jemi edhe partnerët njëri tjetrit, jemi në një marrëdhënie poliamore të gjithë. Ore, kush do ishte soundtracku i kësaj protestës? Këngë shqiptare only. Nuk zgjedhët as ato këngë tipike, kështu që të bëjnë. Duhet të hapim nga këto playlistat hite shqip tani që. Nuk i zgjedhët as ato kështu se Elvana Gjata e këto janë për nocuar. Ore vëlla, kë duash? Kë dua, për mua do ishte Gigi Leja. Gigi Leja, po dua unë. Çiko, dikush nga këta që bën nga këto montazhet, bëni nga ato kur marshojnë ata 2000 vecën. Plus minus 2000 vetë, edhe thjesht vjeni me Gigi Leja, ju lutem. Nuk e di, bisi dikush bëhet. Mario, na jemi këngë për këtë protestë, se ti edhe fan si filmave. Filmave për të rritur më shumë po. Kështu janë ato filma për të rritur. Leo? Edhe të thash mos e pyet se nuk e gjum akoma. Nuk e di, nuk dua të jap këngë fare. Un kam vetëm këto inatet me këto Elvana Gjatëra dhe këto që kanë bërë këngë shumë bukura për Shqipërinë. Edhe Stalin tash ti bashkoju. Po ç'ke moti për kjo? Bashkoju me njerëz. Mos u bën nga këta liberale tani që Po bëj një story më do t'i marrim. Po s'do më. Un kam dalë s'kam bërë story, kam harruar nga që kam qenë atje për shembull. Ore nuk do më, ore asaj. Shiko, më që përmend Elvanin. Asaj i ka ecur jeta shumë mirë. S'ka nevojë pse do të ngrihet kur për atë është mirë. Nuk e di a e di po Elvana nuk është e varfër. Se ka dhe njerëz ka dhe njerëz që duan të protestojnë, nuk është se të 100% gjithë protestues. Po ajo me aeroplan si e ka atë. Mos flisi kosisht. Ajo se do të dalë më, ajo për tonë më burr, nuk mund të jetë kaq e Mami Afrikas. Do të thashë jashtë shtetit, as na dha ndonjë kështu ë. Unë mendoj që e nisëm aq keq këtë emision. Ky duhet si një podcast i tmerrshëm në fakt. Këtë doja ta cekja pak të punën e këtij që acarohet këtu me vipa. Ç'është bërë këtë? Ore, ti je nga ata liberalët që do t'i marrësh njerëzit me zor atje. Kjo që ecën njerëzit bëjnë atë marshimin edhe shikojnë 2-3 veta në kafe, ço u nga kafja, po lejo njerëzit të pinë kafe në fund. Po, ndërkaq me hallën nga Amerika. Do të zgjohet të protestojë tash në fund. Ti thua se ti me zor. Po ka hall. Ai po i thot grua para me marshimin, thotë pi kafe shpejt pastaj do i bashkoj. Imagjino sa kullu duket vetë ndërkohë jesh me gruan për të shkoj se sa i mora analizë unë jam me kancer. Edhe ka çon kafe më. Ata shikon tur. Tur vai duke u thënë që kam lënë ty dhe fëmijëve në fundit. Nëse po me që ishim te këto sherrë dhe gjakrat e nxehta, kjo ka qenë protesta më e civilizuar që kemi parë ndonjëherë.
Shumë. Të themi të drejtën. Edhe fytyrat kanë qenë shumë të bukura. Ja njerëzit, ja dalin njerëzit me fëmijë dhe janë kështu fare të qetë, pa. I stisin pak të... Cilat? Domethënë se kam parë ca video që janë kështu... Kam plasur video tani. Janë mamat kështu me kamerën në dorë, duke filmuar, e thonë, ik përqafoj atë policin. E pasha atë, ajo ishte e mesme, dhe ai polici qarkullimit ishte... Po hajde! E po njërë të balli, pastaj ishte... Ai që lloj nën terë. E ishte më naconi më nga këta fëmijë, edhe jolli cigaret. Ore, që jemi te videot, si po u duket kjo lufta e videove midis Ramës edhe protestuesve? E kemi filluar bindshëm këtë luftën. Po normal sa i s'di të bëjmë memet. Shko, ai ka qenë dikur fani po. Ka qenë dikur, po tani ka dalë situata që nga jashtë kontrollit. Ka ikur flamingo ti kam këtuar. Po i merret goja vazhdimisht. Po mos harro që edhe këto faqet e memeve i ka pas dikur në krah, domethënë se ka pasur punë të lehtë, se ka pasur përballë Bashën që ishte meme vet, dhe ishte shumë e lehtë të bëje humor atë. Me dran. Nuk ka internet. Po thoshte diçka marrë dhe thjesht ndërpreu panelli si ai ngrivar. Ka gjë. Dëgjoj se ai kishte faqet e memeve. Po ti që po ndërprej të gjithë ndaj që të komentosh ndërprerjen ja akoma më. Si ja bëre Miro Denise. Më lejon të ndërpres të gjithë. Po bestik. Mua diç më vjen natë me protestuesit apo me njerëzit që Po anë ndërpreu vërtet, që shkruajnë po. Jo, ka një mendim. Po jam që shkruajnë në komente në përshu pa bën stand-up. Jo pse kështu stand-up jo. Ja. Po edhe Na ofendojnë keq fare po. Po na kishte bërë njëri tag në që ç'është stand-up jepeni ju. Ore shkruajnë edhe shumë kushtit e biletat për stand-upin. Po ka të bërë të njëjtin. Shkruajnë budalla që. Po kështu bën stand-up përveç komedisë është. Kaq keq. Ka 3-4 ditëresht që bën të njëjtën rutinë, të njëjtën rutinë, domethënë, edhe ishte kështu me ulje ngritje ajo, edhe u kap me influencerat. E pse u kap me influencerat se ky brezi, çka ka për qeshur moloj që kjo është fati i Shqipërisë në vijë ky qesh. E kuptoj që Blendi Fevziu ka një punë shumë të vështirë për të mbajtur analistë në kontroll, po jo kaq të vështirë. Po, por të lutem lereni zotin Shit ka dashur. Po panajot. Ase kam një pyetje shumë të bukur. Fare, shikoj tani. Do kthejmë te ajo pjesa e parë që po them. Protesta nuk është një rebelim për shkakun fillestar. Po tani a është një terapi në grup nga një abuzim 32 vjeçar? Dhe meri. Çfarë? A është bërë kështu që të gjithë po bëjnë terapi në grup me njëri tjetrin pas një abuzimi aq të madh. Po ne duhemi me njëri tjetrin, ne shqiptarët. Po kemi patur të njëjta probleme. Po, tani po e kuptoj pra. Që me njëri tjetrin po shikojmë në sy. Atë po them, apo ndihet si një terapi në grup? Isha shumë krenar për këtë pyetje, më nga Po, më edhe ka bërë një për ne. Po për ne është ajo pyetje. Por ju më ra ato. Derisa të virama. Është e vërtet. Po, është e vërtet. Është pjesë apo pjesërisht e vërtet. Kur je atje ndjehet shumë ajo, domethënë shoqërilëku edhe harmonia e njerëzve. Edhe mund të quhet vërtet terapi ose kjo. Jo, më shikoj tani që unë gjethet mishi, po pana. Po është era e parë që shqiptarët po ndjen kaq të bashkuar, kurse u kishte vdekur çdo shpresë e mundshme, domethënë kishte vdekur dhe ndjesia e protestës këtu, domethënë. Por ka që vdes gjyshja dhe mamaja e njerëz edhe fëmijët e kundër vdekjes nuk dalin dot në protestë. Dalim dot. Vdekja gjithmonë ka. Mos disni. Ora mama është fajtore për vdekjen. Ore, me që jemi te këto, kush është gjëja më shqiptare që keni lexuar në rrjetet sociale për protestën? Më shqiptare e zin. Kështu. Deni Gruzi thotë për keq. Po, shumë shqiptar nga ropë Deni Gruzi. Më pëlqen që marrë thjesht pushoj s'volë. Një herë ndërprem edhe u mërzit. U mërzit e marrë, do mbushin pra birrë edhe do. Jo, s'pak, unë jam sy e vesh te kolegëve të mi. A Leo, më thuaj se gjë më shqiptare që ke. Po më mbani në emision. Ore. Përgjigje moderatori. O shiko, o ziuni fizikisht, që ndashes, o më na ruani me këtë pasim agresivitet. Tani, si të dallojmë aktivistët e mirë me ata që thjesht duan të protestojnë në Instagram, kështu që. Desha na shkaloj atë se si afari njëri. Vitë të përgjigjemi. Pa mëritem ose pa ashtu do jetë një podcast me 2000 views. Se pash dhe një video për shembull me një vajzë edhe mund e verit. Pse tonë verit më? Çfarë po bënte sa? Nuk ishin fare gjëra, duke që ishte as aktiviste, thjesht po kënaqesh, ishte shumë e lumtur në Instagram. S'ka problem. Nuk asgjë nuk e vret. Këtë nuk i bën keq asgjë. Asnjë postim nuk i bën keq. Po si ta dallojmë apo i dallojmë direkt tani? E dallon. Po s'ke pse e dallon. S'ke dallon, s'ka problem. Apo le të vinë sa më shumë aq më mirë. Po kjo është e gjithë gjë edhe ajo që përmendë në fillim, kësaj i druhet edhe kryeminist. Brezi që po shfaqet tani që po proteston nuk është brezi televizionit, nuk është eri para televizorit të ditën edhe çfarë po ndodh. Janë brezi pornos më shumë. Kryesisht po. Edhe
Të rriqen më së shumti nga aktivistët ose influencerët që janë aty domethënë edhe kjo po i del një çik nga jashtë kontrollit. Ai kishte PR-in më të mirë në Ballkan, në Europë. Po, i shkruanin gjëra të mira, edhe vetë shkruanin çikaj. Kishte PR-in më të mirë ever, mo. Ata që thjesht e ka lëshuar dorën fare në këtë. Tani i thonë, kap një fëmijë atje ku je në fjerë edhe kap e kështu me dorë, edhe pyete ç'mendon për ty. Fëmijët funksionojnë gjithmonë. Ne pa. Konspiracioni më i madh që keni dëgjuar për situatën deri tani. Konspiracione, domethënë janë këto qesharaket që jo Irani, jo Rusia këto, po ajo që është me qesharakja, e kam dëgjuar një nga këta analistët që del në televizionin më të madh në vend, që Sot shtata apo gradit. ishte që ata që i financojnë këta të protestës. Haj, s'ka që vazhdo ti merr kohën tënde. Merr kohën tënde. Po, ose na brave emisionin tani. Unë ta brava emocionin. E brava emocionin. Para ndjenjat jo nuk gënjejnë. Është ai tipi që thoshte Ke mo thuaja mo emrin ke ai frikë. mo si e kishte Arjan Curi mu. Arjan Curi. Plera, më zë plera? Po plera. Timolion Gjikopulli i thot plera Arjan Curi. Do të dëgjojmë çfarë Se çdo ditë dali me nga një gjë të re, edhe tipi po kape me pjesën kush i financon ato lapsat me cilat ngjyrosin një fëmijë domethënë. Ato lekë për ato. Vërtet, kush sa ato pankarta ata kushtojnë shumë. Ato lapsa do si lapse. Ai është kushton shumë. Është lapsë rrugë më? Është lapsë rrugë, po, ka organizata mbrapa kësaj dhe e bëri një konspiracion jo organizata jo LGBT, jo nga içi domethënë. Edhe çdo ditë ndryshon narrativa. Po kjo ishte diku më i madh që kam dëgjuar. Shoj vetë. Keni gjithë kundër çurrit. Pse ajo shoqata e kancelarive është e vërtet. Shoqata e kancelarive është një me një me shoqatën e kancerit. Edhe një dorë mbrapa është atje, se nuk është kaq që domethënë ka Mbrapa kujt mo. Po me që është LGBT, Mbrapa një dorë organizimi. mbrapa duhet i. këtu shkove Denit. I përshëndesin të gjithë. Geri Tami! Ore, po ai është edhe teolog edhe filozof. Është gjithçka bërë. Përmetare ka atë? Përmetarës. Po nuk doja do Është kushëri i Vasturit Se apo? më solle, po ka gjasa tjetër. Vaska over Arjani. Mo më zihet edhe. Vaska e refuzon të gjithë, po ka gjasa që Më tjetër. zihet edhe me Erionin. Ai Erioni kur e kisha këtu braça bëri një dy kunja, po më thash, tish po knaqet, e ke parasysh. Tish tani po shahin nga motor, nuk se po bëj. Amano po çati. Ma do të si janë këto. Nëse do ishte planuar propozimi i Ramës për të biseduar me përfaqësues të protestës, dhe do ishit ju të katër, çfarë do i kërkonit personalisht secili? Panajot, Lek për vete edhe ishte në rregull. Kur do? Lek për veten time edhe ishte në rregull. Super përmetare më pëlqen. Besnik? Unë do t'i kërkoja zoti kryeministër. Që paqe në botë. Jo më do t'i kërkoja mos ishte kështu më kaq tallës dhe arroganto, do të ta respektonte një çik popullit. Se ata që dalin atje janë pjesë e popullit, nuk është se janë tre veta që dalin kështu, vinë nga Greqia apo nga Do i kërkonte këtë dhe një Që vin nga motor. Greqia? edhe një motor po. Një motor nga Dalote. Po bravo Panajot Shiqyr. Nga auto si Lela. Jo, respekto popullin. Duaje atë dheu. Nuk po Si them ti. po. Do i kërkoja të bënte të na jepte diçka sa për ta bënte pak çip. Do na jepte atë Do gjë. të thënë ligjin e Po i bën qefin, po ti jep kështu, po ti jep diçka. po na e bën He's giving. ato. Ja më imagjino Ato vetëm. dallishet që po bëhet shumë fan. Po shpëj ja për te E asaj. shkoj që nuk jeni të qartë protestën Bravo. të dashur. Vetëm Ja, ideja. ai të paktën do lek. Kush është përfaqësues? Do 8000 euro me gruan të bëj 8000 euro në muaj. Dhe mirë e ka se është një jetë shumë e mirë. 10000 euro kalon tjetër stat. Ky do paqe në botë është modele, është mis. Ti je totalisht i paqartë, marrë çfarë dëshiron Ti nga kjo ikë me protestë. dinjitet para se të ketë fundin e çdo diktatori. Po nuk kam më dignitet. Tani fundi i diktatorit ton të shkuar ishte shumë i mirë. Vdiq në paqe, të gjithë e vajtuan 4 ditë. Do që të vdesi do të jetë në formë. Sa më shpejt. Okej, domethënë se diktatori jon ashtu vdiq i fundit. Kush? Zoti Oksa, Senjora Oksa. E ke dëgjuar këtë? Ceausescu. Po Ceausescu është i vetmi që e vran, se të tjerët kanë vdekur shumë qef më plak. Kanë bërë çka kanë bërë, e thjesht. Po, Saddami ka vdekur shumë i qef, Gaddafi ka vdekur shumë i qef. Tani ti thua duhet të vdesin si këta të lidhjes të mesme, nëse nuk heq dorë në mënyrë paqësore. Po jo të vdesën për. Marrë shit ka kërcënon E kryeministri kërcënoi Rama. live kryeministrin. Ta konsideroj. Ti mendon që kjo protestë mund të bëhet e dhunshme në moment? Unë uroj që mos bëhet kur e dhunshme, po fakti që po bëhet kaq masive duhet të bëhet aty në çik në pikpyetje, domethënë që jo ta injorosh komplet edhe te. Siç po bën ai tani, po thua? Po. Po
Po. Do ta adresosh më plek. Qartë zoti. Më falni. Po. Jo, ai po bën sikur po e injoron më burr, se nuk mund ta injorosh dot gjithë atë Ma ishte masivitet se popullit. gjumi për atë, domethënë që erdhi dhe Pilinçi, e patë erdhi Pilinçi. E njëri Pilincin apo jo? Ai të tërheq zvarën. Urgent, po apje kur i jep, domethënë që i jep ultimatum, po ja jep urgent. Mua di çfarë më pëlqen? Kur është urgent. Mua Urgent ikësh nga zyra. Ty të pëlqejnë djemtë. mua mua më pëlqen kur thotë që fola on kur dola në televizor, nuk thotë në televizion. Ai referohet gjithë televizion si televizor. Televizor, po është edhe ande nga zona jone, nga Korça, nga Pogradeci, nga është. Ke pasur atë doktorin që u çmend atë që i vajte këta fiksi, a kush i vajti, thotë, jashtë televizorët. Jashtë televizorët. Ai Ai unë televizor. është ai më duke si personazh vizatimor. Mirë, nëse qeveria bie nesër të nderuarit e mi, çfarë ndryshon në jetën e përditshme? Do jetë pastaj muhabeti i të gjeturit një leadershipi të ri. Ajo do jetë pjesa më e vështirë. Ke ndonjë ide? Shumë e vështirë. Shumë e vështirë për të gjetur. Mund ta heqësh dorë nga goja që të filloj publiku buzët? Që të shikojmë Dorë nga goja do ta heq kur të bjerë kjo qeveri. Po mendoj që disa shko do të mungoj disave nëse mbyllet protesta. Patyshi, mua Se po kënaqet. Po kënaqet. Mua të parë. Pëlqen ti Po pra do të ketë një leadership, një Mirë, mjafton. një Besnik. Besnik. Çfarë do ndryshonte nga përditshmëria nëse binte që nesër? Urgent. Që nesër unë prap vezët vetë do t'i zjeja. Panajot? Shiko, te i batutave. Jo, jemi batutse, këta ishin për te i batutave. Unë mendoj që nëse ndodh kjo, kushdo që tjetë pasardhësi do mundohet pak në të qeverisë më mirë se ka një paralajmërim shumë të madh që Nga Marioshit ka, që ekziston me vdekje. Nga Marioshit ka dhe nga Pilinçi që mos bëjmë këto gafa. Dhe sidoqë të jetë sado që ta bëjnë sikur do jetë i paaft, nuk do jetë kaq i mirë sa ky, prapë mendoj që vetëm frika e popullit tani që është kaq e freskët do e shtyjë atë që të paktën mandatin e parë të bëjë mirë. Keni ndonjë person në mendje? Jo. Por, Që keni shumë të qartë dorë se protestojnë. Më pëlqen. po që ka tër protesta ka marrin memën në mendje. Po tash. Marini, pse si u duket Marini? Po ku diun unë që advetari mirë, burri mirë, Advetari mirë. me çka ndëgjuar se nuk e njoh, pse janë dakord në një. Burri mirë. Po duhet të dojë ai vetë, ose ai vetë s'do. Eksakt. Këtu është problem. Nuk e di, unë e ftova Marini, por kishte 2 punë, do doja ta pyesja, po një herë tjetër Po ndoshta. s'do, më s'do. Se ore, nëse Rama dhe përfaqësuesit e protestës do ta zgjidhin këtë me në një mënyrë tjetër përveç se votave dhe këtyre. Çfarë do ishte për shembull me i dance off? Do ishte bukur? Po Çfarë kërcimi për shembull do ishte Flamenco. flamenco? Okej. Aha. Çfarë dance offi mund të do ishte Rama, aty dhe çik Messi, Korbit po. Dhe do kërcente ku di me Rama dhe Tam Brama, domethënë. O Tam Brama, plak. Harrojnë Marin Memën. Tani. Tam Brama. Ministër kulture. E gjeta, kryeministër, mos ministër kulture. Është akti i fundit si ka i filmi Step Up. Që kërcej në shi. Po, imagjino Ramën e Tam Bramën në shi, Rama Brama. bukur kjo. Rama Po vs shiko Bram. këtë. Do ishte shumë e bukur më plak. Pa i ka dhe ato. Pucet me Lego aty. Ndërkohë të jetë Rama me fut me Lego. Sa jo se vishet më pak çuditshëm. Do të bëjmë shëntimi bashkë. E ndërtojnë shtetin me Lego. Okej, ja mikrofoni me ty. Na Lego të flasim. Po pano? Jo, s'po thaj. Okej. Pano mendoj duhet zgjidhur me kaba për media, kush i bie klarinet. Me pogoniste, me Po pogoniste. nuk besoj duhet zgjidhim, nëse do ishte me klarinet, nuk duhet zgjidhim Ramën kundër Bramës. Duhet zgjidhim në një tjetër për klarinet. Ta bëjmë si atë, ke pasur një se në nga ato çupat e përputhet. Ke pasur një shakati para shumë vitesh, thoya që i zgjidhin probleme 2 persona me ato me thika që vinë rreth rrotull njëri tjetrit. Ariola Tosca me atë me Valuna Memën. Çfarë po thoni? Vetë Tiranë se me thika. Është ka vend vetëm për Tiranë. Nuk ka vend vetëm për Tiranë po. Po mirë, mbaruan muhabetin. Ishte me mision. Ku dolëm kështu? Jemi për çef. Madje Do na thuash diçka interesante Leo? Ja. Po mbyllë gojën atëre. Po jo, kështu në fakt me duel do ishte mirë, me shef. Duel me Mortal Kombat. Kemi një kamerë këtu më. Çka vëzhgoj me Ros. Nga Max është përqendrime në Flamengo. a mund të përdor a mund të kalosh një herë ashtu siç e me syze? Kemi Flamengo këtu. Vete këtë dorën kështu të lutem. E Flamingo, jo Flamengo. Flamingo. A le të po na dëgjon te drejtoresha. Flamingëroj. Bravo. Po si mund t'i vrasësh mo zoti Ramën? Si mund ta ndezësh avionin aq pranë? Ka tjerë motor që mund ndezën na për Flamengo. Flamingo. Mund të jetë beton sipër. Unë po mendoj gjë tjetër në fakt. Vazhdoj me pyetjen e radhës. Për të hedhur sipër. Ora, unë them tani si me një nga fillimi këtë.
Ja. S'është ide e keqe. Nëse gjërat po jeni shumë mbaruar. Nëse gjërat bëhen kaotike, cili është plani juaj? Shpërthen apokalipsin në rrugët e Tiranës. Fillojnë bëhen Të dhunshme gjërat. Spane. Po fillon kur del çurri ky muti, në një nga këta. Shko për ma problemi mi marrë. Ja, pa çmendet. Po jo, mos e ka shumë familjare. Valla, gjen një shpatë aty bën namin. Po ka shumë grau, bëhet protest me grau. Në fakt, unë shiko, grati kam shumë qejf aty proteste japin një diçka shumë estetike, e zbusin shumë, po thjesht kur bërtasi nuk i duroj dot. Po pse? Ata kështu janë po mjamë tash. Po pse durojnë ata? Nikolajinët, Po pse durojnë ata burrat e ngjirur, janë burra kurva. janë Po janë ngjirur se ka 11 ditë më E dikush ishte e forta një ditë ishin ca dukshëm që ishin militantë të PD-s, ishin ca burra. Kanë filluar tani, është mbushur edhe ata. Po se mori lejen zeni, se mori. Po kur bëj ka thirrja Rama Hamburg, Berisha Hamburg, ishin do Rama Hamburg. Atë pjesë. E vërtetë? Po, e bëni mute direkt atë. Ramon. Po kështë dalë në stres, jo, në stresi doli. Po, do ta shajë rob stresi, po le mos e stres. Kush e përfaqëson në problem? Mosha mesatare e ndikës së PD-s është e vdekur. Po le, si është mosha mesatare e PD-s? E vdekur. Këto janë fansat e Sali Berishës. Pa, jo s'kena ishte vërtet shumë fani. Se ishin të tërë të ngjirur ata burrat. Po. Edhe sa herë Po fillonte. këtë ishin ngjirur ata, ndoshta kishin një mitingu i PD-s para. Ishin ata ishin prohoritës profesionistë. Jo, ishin vërtet. Në këtë Ishin të ngjirur edhe dëgjoheshin më shumë nga thëra aty. ishte pa besueshme. Edhe sa fillonin këto çdo çantë që Ja se ata fillonte. natë gjën Çdo çantë që fillonte kundër edhe sikur mos ishte drejt Çdo çantë, Çdo çantë. çantë, Çdo thirrje. me çantë birje që Unë fillonte. të vazhdoj ta Po çam. jepet në Shqipëri kjo më bën kështu do thirrje. Çështja çante. Leo më falë, jepi. Çështja çantë. Barbaros, Basilico, liri për çamërin, po? Shqipëri etike, Ore, Shqipëri me që e përmendet një nga gjërat më të rënoftë të protestës ishte kur aftë në vallet. Jo, kur ta kërcenin, u bëni një varg i madh, sikur po vdisnin për të kërcyer. Po jo, po një ditë ndodhi. Një ditë po. Ndaluan, ndaloi. Sharsikleti, jo. Ndaloi Zhak. Simon Osman Takën po ta bënte njëri mirë me që jemi të çamët e dash. Po të ishim në dasmë dakord, po. Pati është protest, po mirë, festë e madhe është për vendin ton. E vërtet. Po imagjinon në dasëm kur vjen çifti Ramaj. Rama Mut Berisha Mut është shumë se mos ta dëgjon se po vjen dhe kryeministri, Po, mos haroj. U mbush të plot me një sa e mërzitur që ke për protestën. Më vjen mirë kur shikoj kështu fytyra që në mëngjes. Po këta që po e shijojnë pak si tepër këtë protestë. Kusho? Si u duket? Po, unë jam me protestë aty. Po, ke një klitor gjigant. Je në festival, E ka kështu të madhe si Austrika. Je në festival, je në protestë. Si po e shijojnë? Janë disa që po e shijojnë shumë që po kënaqen, ndihin që ua më në fund kam diçka për të bërë, kam menduar një pankart sot që do të shpërthej mendjen. Ai është entuziazmi që Po duhet. i lemos po u dalë edhe ti, tu zgjerkarin. Po jo se i kritikojnë shumë, jo po dilni për like, jo po dilni për vëmendje, jo po le të dalin për Shumë mirë, le të dalë. Çka që dalin, Po jam ky plera i parë. Përderisa je aty s'ka Jo, mos rëndësi. po ndjer që mua më tha njëri dje, madje njëra jashtë aty, madje më tha, po bëni ishte më mirë për imazhin, më tha mua në një foto. Unë kam dalë, po nuk kam dhënë story. Çfarë do i bëj unë një gjë? S'ka problem, shumë. Edhe këta thua ti e bëjnë mirë që bëjnë like. Po Shumë mirë bën. mirë për bëjnë edhe këta që po e shijojnë pafund. Shumë mirë bën. Ju po e shijoni, po lageni. Po duhet të bëj pak e hona ajo, kupton? Si Ja kemi në diet, Sa duket që marrin nga 600.000 lekë të katë. Ore, disa personazhe me që përmendëm Tam Brama gjëra kështu të showbizit. Ore, do e lëm të bëj si oligark ky. Pse do të bëm kështu sigurisht? Po dukemi sigurisht të Sigurisht shitur më i mirë se ne, ore. Ai merr 750 Po me shumë mirë sa të paguan. Sa më paguan? Nuk do të flas. Jepi. Personazhet e showbizit që do ndërronin të ishin lidera politik. Plera janë Ishin- tëra. Jo, kush do ishin? Na thonë ata personazhe atipik që do ishin për kryeministër dhe si do ta udhëhiqnin vendin. Alba Mario. Pollozhani. Pano? Alba Pollozhani. Alba Pollozhani si do ta udhëhiqte vendin? Kush do ishte mënyra? Sa qefe ka Do ishte këta, shumë, e kam qenë vërtet. Po do ishte shumë kështu, bursa ajo po ta dha besën, e ka thënë që unë po ta dhash besën. Sa e ke bezës? I keq. Po ta dhash besën thot nuk e shkel, kështu që do Bën referenca nga Do jepte besën të popullit. po, do jetë besën ndër popullit, pëlqen. do i mbante premtimet e Do saj. ishim në besë të Albës. Po. Besa Alba. Besnik? Una. Besniku dhe Besa Alba. Unë. Ti, Unë. si do ta udhëhiqe këtë vend?
Po, zori madh për të hedhur edhe e iqur. Unë s'ta ndodh një fjalë. Esel jonje, do më gjevën e kupton, ti Molion Gjikopulli? Do doja shumë që të vije ti në pushtet. Unë shko, unë pa e mendoj në fakt. Vetëm që të bëhesh e identik si Rama pas 2 vite. Ka shumë mundësi në fakt. Jo, e Në do bëhesh më plerë se Rama. do mbylla Comedy Thursday një herë të parë. Kështu që, ua, edhe unë ty të kisha në mendje tani jo. Po seriozisht, po e mendoni ja do vi unë vend Marinit ose kundër Marinit. Se edhe ati duhet i kundërshtar. Unë mund të jem Berisha i Marinit. Se edhe Berisha bën kot, sigurisht kundër Marinit, bën unë Berisha jot. Ku të bëj bledo? Marinit. Su e di që po e shkon te Marinit? Absolutisht që ta premtoj që nuk ka për ta. Do t'rregoj mesazhin që ishte fansi i emisionit. Edhe ti mua zgjidhje. Po, direkt nuk. Më prishe fare me këtë. Sa mirë ti jetë. Por po të ndërtohej ky resorti do shkonit? Se do ndërtohet. Mario? Mario s'ka lek, po hajde. As lek as patentë. Sikur të ndodhte diçka. Kështu që me të dëgjuar do e kisha gjithsesi. Thonë është mirë atje. Po, unë vajta isha në Zvërnec jam në kaluar. Ishe tani? Po, Te pe varrin e Marigos. A e di që e ke patriotën? sigurisht. Ta ishte nga Kosha me burrin nga fshati jot, nga Po, Oçishti. nga Oçishti. Edhe për një person që shikon andelen nga Oçishti. Imagjino, të gjithë fansat nga Oçishti, jemi me Mario, këtu është djali, si ka emrin babit? Djali i Ta Benit. mbajmë te protesta këtë. E ka Beni sot, Beni Shitkat. Beni Shitkat përshëndesit. Të gjithë pa e Bilishtit Beni ka emrin. Shumë e çuditshme se kanë gjithë emrin Beni o plak. Sa Beni je nga Bilishti? Jo mjaftueshëm. Sa lokale, bët të që po mjaftë. Po mirë ma flasi për dhërmiun atëre. Po jo, mos i fati. Që janë të gjithë nga Aha, o qisti. Po ke Ben Blushi, ke Ben 10. Ben Dervish. Ben 10. Ben 10. Okej, kjo është fiks për fansat e Andales të tërë. Se me Ben 10. Se janë ajo mosh. Unë fa ka pa fare të kare. Po jetë 20 vjeç. Gjati, nuk është për ty gjati. Leo, do shkoje te ky resort që do ndërtohet nga 2020, kur supozohet të ndërtohet? Më ndihmoni pak. Vini Marcel, se ju jeni. Kur të Po për një vit. Jo, mos do të kenë ja 5-6 vite. do shkoj vetëm po më çove ti. Po, dhe a do shkonte me këtë të qethur. O vlla, çfarë ke me flokët e mia, o vlla çime janë do Do mos e jemi te Zvërneti. Po, vetëm po më çove ti, veç më shumë të Mirë kostume. shpirt, si bën si i varfër ndërkohë e ka bërë anë nga Dërmiu, ka ndërtuar hotele, shtëpira, gjëra. Hajde Gjikopulli, po Besnik? Tash i pyetësh a do shkoja? Do doja të shkoja. Po për çdo mund ashtu. Po besoj se jo. Mirë. Ore për ne vetëm Talja në Lezhë, ore, po puna është Talja, kompetenti nga Talja. Talja, shumë gore. Po Talja, se edhe kënë kosti hapur është. Talja dhe Kunja. Me 600.000 lekë do vetë ne. Po atëherë ko do ta ndërtojnë ata, mos e ndërtoni se s'do vini. 20.000 lekë vezës jo. Do të kishin protestuar më rënd. Ishte më mirë te Benvita. Po bien stopsat e Comedy Thursday çdo minutë. Shiko për çfarë i paguani 10.000 lekë për ta të mbaruar. Ore, E mira është këtë bëj këtë episodin baje, po shoti. Baje që ta Ore ta tash, shikojmë. o zi uni fizikisht unë ta shes. Baje që ta shikojmë vetëm ne. Po. Po, ju dhe familjarët tuaj. Te Klos Ta janë të gjithë jetim, kështu që varet. 10 vit nga tani si do mbahet mend, si momenti kjo, domethënë, si momenti që shqiptarët i dolën zot vetes, apo që për pak i Po në dolën zot varësi të çan vetes. ndodh më Denis. Sa të ndihmoj me këtë përgjigje. Në madhësinë që ka shkuar deri tani, po, mendoj që është ajo e para. Cila? Ishte momenti që Që morën shqiptarët i freja dolën vetes, po. zot vetes. Po. Se ti ta ishte për pak. Ka atë lloj rëndësia, atë lloj peshe për mendimin tim. Bravo, e shikoj që je shumë i eksituar, të janë bërë thicka të gur nga kjo. Timoleon, ju? Zoti Hajde Gjikopulli? shpryen. Çfarë do nga unë, në varësi të çan ndodh. Asgjë, Vestik? Pas ndodhi në një gjë kështu që të vdesin mbi 10 veta, nuk do mbahet mend. Pse se ndërpret? Tha të kene gjë që ta shumë. Ose shokuse, mo do ta nxjerr rilla ajo, 10 veta që vdesin, ti je një pall që thua gjëra kocë. Ti thua e çfarë pra sajm klasi bytha mua. Prandaj pisa me ty është 13.000 views. Ai po thot vriten 10 veta, ai thot Alba Pollozhani bën seks me Diramën. Gjëra. Duhet thënë gjëra që unë ta shes këtë mut. Po ç'më plas mua për Andalen çfarë të iki. Ha. Po panajot? E shet do. Tani të përgjigjem mirë si Leo, them ta shohim çdo ndodh. Pastaj unë them që ka gjasa të mbahet mend si revolucioni Flamingo.
Ne kujtoni Flamingo e kemi quajtur dhe pista Jo, e po, ka. që të mbahet mend, domethënë jam me alternativën e parë që do funksionoj besoj. Në Më librat të e thuat pas shkollës. 10 vitesh njerëzit do flasin kur Po, do të flasin. marret këndruarit, Do ketë- mund të jenë bërë me fëmijë. Po, do ketë testim. Lejo ti të për grua, gjitha. Mario është një nga 10 protestuesit që... Dhica qombi. Ore, kush do ishin 10 të para që do vdisnin? Mario 10. Mario Dhita. Mario 10. Më pëlqej vetë. Ta jepi një emra tash që Sa sheti emisionin. sa poshtë rak. Shpresojmë që asnjë. Shpresojmë ja, jo, edhe unë shpresoj mos di. Do Shko, se pastaj s'bëjmë dot emision. Po u vdiq njeri, po u plagos, unë nuk bëj dot më përgjithshëm. Se edhe tani prandaj po e bëj kështu, se nuk ka vdekur dhe s'është menduar ende njeri. Po. Në fakt, nëse vdes Panajoti, edhe ky Po bëhet, pse di ti që përmetarët janë të pavdekshëm? edhe ky bëhet martir, po çdi ky. edhe Comedy Thursday ngrihet shumë, edhe qeveria ikën, vetëm fitojnë njerëzit me këtë. Po më thosh dhe ngrihet vetëm po ikë ti. Po. Që futi në Nuk ka tema nevojë të biznesi e vdesësh. buri domethënë, Mja o thënë se të s'duket. shpirtërore jashtë. Ai ka bërë tatuazh Korbi. Ja thon t'japësh dorëçi. Ore, me që ja tu japun emra. Arlin Qorri, Marin Mema dhe Edi Rama ngicin në një ashensor. Kush fleti pari dhe çfarë ndodh? Mario. Rama fleti pari o bër, nuk i rrihet pa hapur gojën. Çfarë do thoshte? Pra. E fillon Arlindi, Rama do të dëgjoj këta të dy një. Edhe pastaj do t'i tallë. Do mendon. Unë them që si njësoj si besë që e fillon Arlindi, po e fillon vetëm me një kështu. Që ta pyesin dikush. Që ta hap rrugën për muhabetin. Ço jam o çake. Po nuk shtet me qeveri. Mendoni që Rama do pirthe Kastile dhe të detyronte ta mbanin erën. Nuk e vetëm ajo që Port oligark 10 vitesh. Arlindi vetëm ajo do t'i dhimbte që po Mo që Arlindi do të niste dhe nuk do mbaronte deri në fund, nuk do fliste asnjë tjetër. do flisë vetëm Arlindi po Po thonë? pse do kishte shumë opinione. Ka e gjithmonë opinione. Po s'është aq dali keq. Kurse unë Jo, mendoj- shumë e mirë është, Unë Rama dali nuk mirë. mendoj që do fliste. Thjesht do pirthe, do bënte ndonjë gjë, do t'i shokonte, do nxirrte do bënte kështu. Edhe Marini që nxjerrte kamerën thonë, këto pra janë gjurmë shqiptar. Se është shumë i mirë ajo, por s've do t'i keq. E shikon në dorë kujt është kjo protesta. Do shkoj shumë mirë, e gjitha. Mendoj që e zauruam mjaftueshëm këtë Segment. segment, kështu që tani do të kalojmë tek i ftuari. Prap ne. Ha? Po mo. Kush është? E shokuese. Kryeministri Rama është në studion e Menderysh, do me thënë po vjen. Me listë të lutem futem. A, nuk ka ardhur do me thënë po më thuan. Nise, mbusha gotë në ujtë, se do shta dhe vjen, dalet. Tash na ç'po Na bën? falni, jo, po ju duhet të rrini që të jeni në prani të greatness, çfarë është ajo? Të kryeministit më të mirë që ka patur Shqipëria ndonjëherë. Je i sigurt që ai jam bandë për ballat në Ore, Mario sot. Nise, se ka shumë trafik surrel thot ky, plus janë pa ngren. Nese fare atëre, Mario do bësh ti sigurisht Rama dhe unë do t'i bëj këto pyetjet. Më ndihmoj çik. Jam sy e vesh. Okej, i sillni një gotë Electromagic. Mario ke gotën Electromagic, mund të marrësh edhe gjëra shumë të mira Hagen të Electromagic, janë fantastike. Intervista ekskluzive me kryeministrin e Shqipërisë Zoti Rama. Zoti kryeministër. Ty thras Rama apo kryeministër? Rama. O një sekondë tash, ky është Rama. E po para. Tu. Jeri në motë. E shkop, munda pas intervistës, tani është në besën time dhe Tanjës. Okej. Është në dy besa. Më falni se. Tre, bashkë me besa Kokdhimën. Edvin. Se si më duket shumë, jo, zoti kryeministër. Vendi po zjen. A jeni i shqetësuar? As pak ka ardhur koha të hedh karrota, erza dhe ta trazoj. Si një supë nga që po zjen. Po, e një supë e madhe Më pëlqen. që ta fikë. Ju vjen dorë e për të gatuar zoti kryeministër. Po, me çka më gatuar të 13 vite. Po e të bëj ti Ramon ka. Jo, zoti kryeministër, jo, kujdes se keni edhe mikrofonin tani. I dashur Edvin. Nëse kaq njerëz duan që ti ikësh, pse nuk po ik? Po s'kush më ikë to. Na të rridhe ca. S'janë me aftushëm. Kjo ishte ar. Kjo ishte real kjo. A do ta pranosh edhe ti gabon ndonjëherë zoti kryeministër? Jo, ë? Okej. Jam perfekt.
Zoti Rama, çfarë mendon që protestuesit po keq kuptojnë më shumë për karakterin tënd? Unë jam natyrë false, është e drejta. Mhm. Po, dhe unë jam në shumë aspekte jam pro tyre. Po di si është puna? Po zoti kryeminist. Si pa flasim akoma për protestën, e disa ditë të bukur është sot jashtë. Të enjte. Dajmë jashtë, një ditë e mrekullueshme. Betesa proteste. E kuptoj. Çfarë e le pa gjumë natë kryeministin e Shqipërisë? Mielli bardh. Po pse Dhe hallet e popullit. Se bën buk natën? No? po pra, keni filluar kështu me këta që është ky brumi i ardhur, janë ca njerëz që kanë pasion për shembull. Po, dhe unë vdes për integralen. A zgjohesh nga gjumi e thua, çeç mori për mut kjo punë. Jo, unë çojmë dhe bëj mutin njerë, pastaj them, po, populli. Imagjino të bëje mutin dhe pastaj të çoheshe. Kjo do ishte hale. Ishte ideale. Do ishte hale. Bëj Ideale. kakën, pastaj nese. Në rregull. Lart emision. Nëse do ndroje jetët Do ndroj jetën me asnjë. me një shqiptar tjetër, ta zemje, kush do ishte? Me këtë do ta ndroje jetën? Të shkëmbeshe. Unë para 5 vitesh. Me bluza Juventus. Asnjë tjetër që s'është unë. Mirë, atëherë që të mos të lodh shumë kryeministër se ti ke halle edhe gjëra. Kush është mesazhi që jep popullit tënd sot? Te cila kamerë duhet shikoj kryeministri Rama? Te kjo. Mesazhi që jep popullit tënd sot Ikim në shtëpi. i përzure. Po, ikim tash. Hajde tash. Mirë, faleminderit shumë. Ishim flak fare me zotin Rama. Tani do kalojmë në ca lajme pothuajse aq të rëndësishme, kështu si Friendly Fire. Lëshoja. T'ja plasim për Friendly Fire. Mbi 80 kërkesa për terapi hormonale në një muaj. Mjekët ngrin shqetësimin. Pse janë të shqetësuar mjekët për Po vetëm 80, duhet të kishte më shumë. Oke. Mua më qeshe shumë me këta që dalin që bën dhe protestën Të qeshe se e dru bar njëre para. Në bar. Në bar dhe në bjërë. Çfarë thoj të kundërtën? Më mjafti. Daj, po ndihet të si. Me këta që ankohen që po na i kthejnë fëmijët në gra, po dalo duhet ta çoj kaq sikur do t'i kapin rrugës fëmijët dhe do t'i fusin shiringa. Bëu grua tash. Edhe fustanin, shiring dhe fustan. Po tani Një thanë po na i bëjnë gra. Po dalo. kush mendon që ngjalin më të lezetshëm? Burra që bëhen gra apo gratë që bëhen burra? Burra që bëjnë gra. Duken më seksi. Po shiko, gruaja është figurë më e bukur estetikisht. Domethënë burrat që bëhen gra janë më të lezetshëm. Po. Patjetër. Ishte një çik me gjysmë, po. Do bëj seks me dikën që Me një dikën që burrë ka qenë burrë tani është bërë grua. Nuk e di, a e presin si funksionon? Ka përshtypje që po. Nuk dim ç'të presim. Varet se po sta tha për shembull deri në seks oral dhe mund të shkosh. Do me të ti gjithën e kete besa. Po ta dha besë që, vlla, unë kam qenë burr. Po, betoj që je grua. Po të preu në besë, nuk e, ta dy ke qenë burr. Për kokën tënde ishte ajo. Nëse ta thot para, po thua jeni duke pirë birë te ai Shiko, lokali. problemi është këtu që ka qenë burrë edhe është bërë grua, domethënë në muhabet është shumë mirë. Edhe në ka Po, në humor, logjik, mund të logjikosh. ka logjik edhe E kupton. është goxha të rëqtë. Po. Pastaj te seksi s'di, se burra s'din me seks. Edhe po mos e ketë prerë, thua, hajde më. Po. Ai që në botrorin bashkë. Shumë mirë, ju çuna të marrën e di që se ka probleme po të jenë burra, po. Edhe po mos jeni në terapi hormonale. Unë Le. vetëm hipokrizinë kam. Ajo është jam e keqe. Është jam e keqe. E papritur. Ne bëjmë seks me ty. Imagjino. Çka ka? Mbyllje e parakoshme e sezonit të tretë të Ferma VIP. Jo. Vetëm këtë mos ma thuaj. Si është mbyllur para këtë? Zbulohet arsyeja. Se Stima. Zbulohet arsyeja, ma ka qenë prap Ka rënë sëmundje brenda, është bërë ferma grip. Është ajo e pulave. mbyllet nga botrori, nga protesta, nga çfarë? Nga çdo gjë e mundshme. nga Mendoj se pati botrori. hype në fillim, tani sikur s'po i ruaj Shpari njeriu, bie. po. Shpërthen Banesa e 54 vjeçarit pasi tenton të vrasë një buburec. Me dinamit ka dashur ta vrasë. Kjo s'është nga bota, kjo nga 5 majit, nga Mario. Është figurative, i shpërthem bota apo i shpërthem me vërteti? Po, ishte, nuk e di, a është bubureci figurativ? Tenton të vrasë buburec, ndoshta ishte të kaluarën e tij, ndoshta shumë bubureci është. Po i me çifte i ka rënë. Jo, unë dua të di kush e ka vënë emrin buburecit, o e tha. Se shumë buburec. Bu. Porec.
Bu eci. Po ata që ka vënë emrat kandrave, ti e kështu ti ashtu ti e karkales, ti e milingone, Po dhe karkaleci keq do ta ketë patur. Po, Po pse mua karkaleci? Po, ti po pse mua shumë këmbësh. I vetë 42. Po, i ke parasysh këta për vit të ri që duhet të vijë dikush të bëj camp. Camp. Një Miza, afkam. po mua pse mizë. Ky lajm është për mua. Sa tha Nuse pan? lale. Po në lale pastaj që është. Edhe i dhe çik zëri se Me kam keq. larg. Po unë kam Hajde parë. nuse lali na i Po e thuaj. keni parë në Nuse lale? Besoj se keni parë. Jo. Nuk duket as si Unë Nuse. kam parë vetëm Me loto. Comedy Thursday. kapshë divorci. Ky lajm është vetëm për mua, me sa duket. Xhuxhi, Kaq kishin për sot. Xhuxhi që pretendoi se ishte një 30 vjeçar që kandidoi për deputet, Ishte doli që popullet. ishte në fakt një fëmijë. Si jo? Xhuxhat kanë prerë në besë. Këtë lajm Denis duhet ta kishim kur kishim të ftuar Braçën në emision. Jo për gjë, po nga që është politikanove duhet Se e godite E shkelmoi fort, e më mira. Jo, ma ja se kemi mik të emisionit. kemi mik. Po doli fëmijë, nuk ishte xhuxh. Doli dëgjove atë, tha. Doli që ishte 13 vjeç. Doli fëmijë me ambicie. Fëmija mi i zgjuar dhe me politik. ambicie. Kur të rritem thot po të bëjmë xhuxh. Më pëlqeu pa. Zot. Bileta e autobusit urban mund të rritet me 30 lekë duke nisur nga qershori. Do shkoj 70 lekë domethënë? E po ishte Sa kështu me qileka? ishte me këta që paguajnë me kartë. Po. Do në qoftë e paguan si biletën me jashtetit? kartë, A, do bëhet edhe do paguash këtu? 700. Ka njerëz që paguajnë me POS. Pensionistët sidomos i Po jashtë ke paguar me kartë të Paguaj autobusit. jashtë, Po dhe jashtë, edhe brenda si jashtë do bëhet fali di Ramës. Bravo! Bileta abone kartë Mastercard. Çek. PayPal. Bono dhe Sari. Soni Malaj. Se kështë është ajo Soni, nuk bie. Kush e ka? e më O, apo kush e ka. sigurisht. Se kush e ka. Sigurisht çantë. Sony Ericsson. Po sigurisht qamet e. Soni Malaj reagon pas dronave të Flor Mumajesit. A quhem akoma single? Po ky i ka çuar dronë me rezultatin e ndeshjes. Ndeshje që të kur ta me Mumajesi. Dyshnjasha me pjetë. Meksika X. Soni zemër, Mexican X. Që me që do, tani, Flori, zotin mat. Flori kështë e quar dron Sonit. A quhem akoma single, tha Soni. Pasi ai çoj Ajo pa dronë e tha, Me emrin Soni Malaj. Se nuk e dinte emrin e vet. Kishte harruar emrin. por e Flori ka qenë me të tërë. Edhe me mua. Edhe me Leon, Flori Muajesi ka qenë dikur me Leon. Na ka kaluar të gjithëve. Na ka hyrë dorë Flori. Dorë dhe gishta. Playback. Hajde. E kape nga që ai ka një këngë. Jo, playback. Ai thjesht doni të tregonte, shko tha dronë kam blerë. Rastisën me fermë. Ferë me dronave. Po mirë, mo Flori, s'ka, Flori në fakt edhe jetë mirë me këto këngëtarët. Po Iko shikon në një profesion tjetër. Soni e para njerë do dalin nga firma do lidhet me mua. Vetëm një qytetar del në protest në Librazht. Sa gjuna ishte kjo. Ai pas. Se gjuna ishte Gjëra ishte Cardero, çfarë thua? Ai fiks ai doli më i guximshëm nga të gjithë. Ai ishte qytetari im i preferuar nga Librazhdi. Sepse ka patur një të tillë në gjithë historinë, ai është E vërtet. është idolli im. Po Po puna tash- është që Më shumë se Taulant Ballat, pëlqen më shumë ky? Taulant Balla është njeri për vërteti. Po edhe në Sarandë tek person kishte dalë. Me vërtet? Jo, në Sarandë ishte ditë e treta. Ja, ma. Po duhet shkoj edhe Andi Proda ndoshta. E përshëndesim. Ai shkon, Mikun tonë më ai del këtu. E bën detyrën si qytetar këtu. Kam parë. Ai Po del nëse aty. edhe në protestë kishte shumë njerëz me ato pankartë, që thoshin Librazhdi nuk ka vetëm një protestues. Po në fakt Në fakt ishte vetëm një. Ishte vërtet. Nuk i le Taulanti Po plak po dalë. tash je kështu nga 5 minuta para ishte shumë shiftor. Ore po gruaja ku është? Edhe sa do kjo protesta. Po ishte i vej, ishte i ndarë, pse nuk i bashkohet dikush nga familja? Po ku di unë. Sa thellë u futet, se si erdhi Nëse Flori do me të dronë. ndryshosh qeverinë, duhet të ndryshosh shpinën tënde një herë. Po të paten në kontroll shpinën tënde, se si erdhi. Se si erdhi Flori me dron.
Në Libraz pra me dronë Soni Malaja. I çon nga dot. Nuk di ta përdorë me çon libral. Le që s'erdhi njeri në protestë. Po jam akoma konfuz. Janë të dy këta, janë të lidhur akoma apo s'janë? Nuk di ta ngasë me dronin edhe. Dhe ta kështë lënë marrë me dronin. Me dashuri nga Tel Avivi. Hajde. Zotit Berisha i hiqet non grata. Unë them hiqet unda. Ta mora. Në fakt ai po shpërbet. Ti hiqet jeta. Nati. Dalsa është një gjysh i dikujt. Dhe baba i dikujt, burri i dikujt. Ua dhe kjo. Diktatori i disave. Baba i kombit. Baba i kombit. Baba i komedisë. Kush au që Amerika ja që non gratën? Kush që prizën. Flori Mumajesi. Ja që me dronë. Çfarë mendoni për Amerikën që ndroi mendje me sa duket për Berishën? Po ç'Ameriko. E ka parë që Ata Doli thonë kundër që protestës ai. I ke thënë si më non grata. e ka parë që shkojnë 90 vjeç. unë Vajtje. nga Berisha 2 momente kam që do t'i mbaj mend gjithë jetën. E para është që doli që angri grushtin. Dhe i dytja që dilte me syze për. Ato janë momentet e tua të preferuara. Imi është kur flet frëngjisht. Po, bravo Mario. Sherzami, tout d'abord, je voudrais remercier de cœur. Po kështë kam thua për mendës. Se po më shkruan Rama, thota e bët. E bëm. E bëm. Mos hajde fare. Po. Nuk them ta mbyllim atëherë. Hajde, janë. Faleminderit shumë panelistët e mi që ishit shumë të shumë Faleminderit, vokal. që na Marrë po panelove. zhvishet. Ka ardhur koha? Erdhi koha të zhvishemi. Faleminderit, Me vërtet faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit Me koleg. Comedy Thursday. Djem pothuajse të talentuar të Comedy Thursday. Faleminderit. Qa po ndodh me ne kështu? Ore, sa ngrot që ka. Po ta që zbrylin gjatë i Denis. Dhe më freskët. Unë më kënaqë që qesh besi edhe vesh më godet me bark kështu të që qesh. Po barku është barku. Më godet me bark dhe me të vërteta të idhura. Po u kënaq, nuk e di pse dëgjova Marcelin për këtë idenë. Nëse shpresoj që ta bëj këtë edhe me njerëz të tjerë, nuk e di. Kur të vi vëllezërit, ndoshta do marr vëllezërit Korçar. Edhe do t'ju shtrihesh kështu ti. Po, nuk di. Andrew dhe Stefan? Andrew dhe Stefani. Po. U kënaqa me ju. Tani nuk është aq qef, më kështu që po e mbyllim. Faleminderit shumë. Faleminderit Denis. Faleminderit. Ju premtoj që nuk do ketë asnjë puntat kaq të keqe si kjo sot. Edhe mbylli komentet. Mos lëviz. Ora çka çam ka bërë kë? Ora do kisha rënë, isha bërë mund.